Ukrainase në mësymjen e Kurskut me rezultatin e arritur deri më tani është më i pa precedenti për shekullin e 21, deklaroi në një intervistë generali amerikan Bradley Gerick dhe vijon. Asnjë operacion në historinë e deritanishme nuk ka qenë kaq i dështuar. Në fjalën e tij, ai konfirmon se në këtë sulm ukrainasit kanë humbur shumë materiale dhe burime njerëzore, duke pasur ndërmend faktin që më të mirët e Kievit janë pozicionuar në këtë rajon. Ndërkohë, mediat perëndimore na japin gjithnjë përshtypjen se ajo që po ndodh në Kursk është një fitore e padiskutueshme e Ukrainës, me cilën ajo po shtron në rrugën e negociatave me Rusin për shkëmbim territoresh mbi tavolinë. I heshtur deri këtë javë, Vladimir Putin tha se Moska do të përmbush çdo objektiv të saj kundër ukrainasve që kryen krime në rajonin e Kurskut. Për detajet ne kemi ekspertin për çështjet e sigurisë Dritan Goxhaj që na bashkohet në studio. Faleminderit zoti Goxhaj që jeni me ne. Faleminderit juve për ftesë. Me çfarë synimi uni Zelenski në Kursk? Kur themi Zelenski, pra, është ajo tentativa për t'ia lënë ukrainasve këtë hyrje. Unë jam i mendimit që nuk është Ukraina ajo që e ka bërë. Pra, kryesisht janë anglezët ata që kanë qëndruar pas kësaj ofensive ose këtij sulmi të ukrainasve në rajonin e Kurskut, një rajon i cili nuk përbënd asnjë lloj objektivi strategjik ose objektiv ushtarak për Ukrainën, për arsye se rusët nuk kanë të përqendruar në këtë rajon forca ushtarake të përgatitura për të hyrë në territorin e Ukrainës, nuk kanë baza ushtarake të cilat mund të sulmohen ose mund të bëhet, pra shtyr përmes dy qëllime, pra është futur me një divizion. Duke qenë se divizioni është një njësi operative, atë këtu kemi një dy detyra afër, detyra largët e divizionit. Në këtë rast, i divizionit dhe detyra afër ka qenë zënja e një depoje të vjetër të armëve bërthamore në Belgorod, e cili quhet Belgorod 22, ka pasur numrin, e cila është goditur disa herë nga ana e ukrainasve në vitin 2023 dhe prej atij momenti rusët i kanë shpërngulur të gjithë armatimin që kanë pasur atje, të gjitha armët bërthamore që ndonjëherë janë shpërngulur, sepse kanë qenë afër kufirit. Por gjithsesi, nga ana propagandistike, në rast se do të zihej kjo njësi ushtarake që ruante tashmë nuk ka vetëm disa ushtarë, por sërish nuk është arritur të merret. Pra do të ishte shumë, në rast se do të merrej, do të ishte shumë propagandistike që u mor, por sigurisht e bosh. Nëse nuk ka armë. Kurse e dyta ka qenë zënia e centralit bërthamor në Kursk, një central i vjetër i kohës sovjetike me dy reaktor bërthamor, cili është 60 kilometra larg kufirit me Ukrainën. Dhe në rast se kjo do të zihej, të përdori nga Ukraina si shkëmbim për të, pra, central për central. Pra. Ne ju lëshojmë centralin e Kursit, ne lësoni centralin e Zaporizhës me gjithë rrethinat për rreth, duke i dhënë shumë mundësi ukrainëve të jenë më afër, diku të rreth një edhe një 30 ose 40 kilometra më afër Krimes, pra. Mundësi për të goditur, për të arritur Krimen, për të arritur një objektiv cilin ata gjithnjë kanë deklaruar se do ta rimarin për herë. Të dyja këto objektiva janë të parritshme, pra ishin të parritshme. E para, pra si e thash, kemi vetëm një divizion, pra një njësi operative, e cila e ka shtrirën e saj në mësyme diku të rreth 10 deri 20 kilometra, dhe për të arritur këtë 60 kilometra do të duheshin të paktën 3 divizione, dhe jo një divizion. Pra është e pamundur për të arritur me një divizion. Është një sulm i cili ka ecur në 3 ditë para dhe pas ditës së tretë është ndërprerë dhe është bllokuar për arsye se rusët kanë risjell në këtë territor forca të reja. Kryesisht janë vetëm forca speciale, por të shoqëruar edhe me forca ushtarake të njësive të rregullta të shërbimit detyrueshëm. Pra kanë një ndërthurje. Kanë futur edhe shërbimin detyrueshëm në këtë mes, duke dhënë atyre një eksperiencë lufte. Pra po bën një trajnim në territorin vet. Dhe në fund të javës së parë ofensiva, pra, ky sulm i ukrainasve kishte ndaluar totalisht dhe nuk kishte më veprimtari si një divizion. Tashmë të gjitha njësitë që janë të brigadat, regjimentet, batalionet veprojnë secila as si divizion, as si brigada, as si regjimente, por në njësi të vogla dhe secila për shpëtuar kokën, për të shpëtuar kokën dhe për të për të larguar nga sulmet e njësive ruse, të cilat i kanë futur në një terren ku po krijojnë xhepa nëpër këtë terren dhe në këtë rast kjo quhet një thes operativ, pra, thes operativ për shkak se kemi të bëjmë me një njësi operative, siç është divizioni. Dhe fillojnë eliminimin e tyre. Normalisht ky eliminim do të marrë kohë. Do të marrë shumë kohë, pra, sepse terreni është i pullëzuar, është i përhapur. Do të afrojnë terren prej diku të rreth 300 deri 450 kilometra shkatror. Është një terren i cili ndërpritet nga një lum i gjatë dhe ukrainasit kanë dëmtuar dhe kanë rrëzuar edhe urat që për të kaluar në këtë terren. Është i aksesueshëm. Po. Kështu që
mund zgjasë si disa muaj, nuk është deri sa tashu, por problemi është që ukrainasve nuk po marrin ndim, pra ata po marrin ndim në njerëz të cilët kalojnë kufirin, por ndim në materiale, në tanke, në autoblinda, në karburant, ndim në materiale të tjera në armatim, nuk po marrin në njësi pra. Vetëm ato që mund të mbajnë në krah ushtarët ukrainas që kalojnë kufirin. Pra syve se të gjitha rrugët, janë tre rrugë që sillen këtë, janë të gjitha në zjarrin e artilerisë ruse dhe nuk ka asnjë mundësi për të afruar ose për të kaluar kufirin nëpërmjet këtyre rrugëve në të cilat kanë hyrë. E drejtë. Zoti Goxhaj, duke u referuar këtij aksioni që duket se la pa fjalë nga Amerika e deri te çdo antar i NATO-s, ju thoni pas të cilit fshihet Britania e Madhe, çfarë nuk po kuptojnë dot perëndimorët? Kemi një problem. Nuk ka që nuk po kuptojnë. Nuk është çështje e kuptimit. Perëndimorët, pra këta perëndimorët tashmë edhe këta perëndimorët janë të ndarë. Nëse keni parë në këto deklaratë fundi janë vetëm britanikët ata që e përkrajnë në hyrje në Kursk. Amerikanët prej ditës parë janë deklaruar që nuk kanë pasur dieni. Pra kanë pasur dieni të plot, por nuk janë përzier në këtë. Pra dienia nuk ju ka munguar sepse këshilltarët ushtarak amerikanë që ndodhen terren normalisht që kanë pasur dieni për angazhimin dhe grumbullimin e këtyre forcave në afërsi të kufirit. Anglezët kanë prej majit të këtij viti është bërë një takim në NATO, në atë që quhet Komiteti për Sigurinë dhe Mbrojtje. Komiteti për Sigurinë dhe Mbrojtje, në që udhëhiqet nga një diplomat anglez, ka marrë përsipër të kryejë një doktrinë të re për forcat ushtarake ukrainase, në të cilën totalisht forcat ushtarake ukrainase duhet të jenë nën kontrollin e NATO-s, nën drejtimin e NATO-s. Dhe kjo doktrinë është diku të rreth për 500 faqesh, ka 12 kapituj dhe në një prej kapitujt e kësaj, flitet edhe për krimin e një joint task force, pra një forcë të përbashkët speciale, në cilën do të bëjë pjesë edhe aviacioni për ndërhyrje ushtarake në thellësi të territorit rus. Pra është një doktrinë e bërë nga anglezët dhe e udhëhequr prej tyre. Dhe forcat të cilat kanë marrë pjesë në këtë kryesore, kanë qenë forcat të cilat janë stërvitur në Angli, kohët e fundit. Dhe janë forcat më elitare që kishte Ukraina. Këtu është më problemi. Pra, nuk kemi pra, forcat të thjeshta. Pra, ajo ka dërguar elitën e saj ushtarake në Kursk. Gjithë elita ushtarake e ushtrisë ukrainase tashmë është e gjitha në Kursk. Po në front kush ndodhen? Kurse në front ndodhen ushtarë të rinj, të cilët nuk kanë asnjë lloj eksperiencë, nuk kanë asnjë lloj trajnimi, pra trajnimi është vetëm 3 javë, sipas standardeve të reja të vendosura para 4 muajsh nga ushtria ukrainase. Dhe fronti ka filluar të shkërmoqet. Gjithandaj, pra në rast se në fillimet e nuk po marr vitin që shkoi, po në fillimet e këtij viti ukrainës rusët po ecnin dhe po ecnin diku me rreth për një muaj diku të rreth 5 kilometra. Ndërsa tashmë kanë marr për një muaj 15 kilometra. Pra, ecja është më e shpejtë, për arsye se këto njësi të cilat janë në front janë të gjitha të patrajnuara, janë me mungesë të madhe armatimi. Është shumë interesant që vetë para dy ditësh shtabi i përgjithshëm i ushtrisë ukrainase ka publikuar disa shifra dhe publikon shifrën e njësive ruse në frontin e luftës dhe thot që total numri ushtarakve rusë në frontin e luftës është 521.000, pra si pas Ukrajinasve. Nërkohë që forcat Ukrajinasve janë 650.000, pra 100.000 më shumë. Por, ka publikuar që sasia e armatimit, pra e atyre, le të themi që nga sasia e të gjitha llojeve të predhave të artilerisë, duke nisur që nga 122mm ose që nga mortajat 60mm e deri të me madhe 155mm shi, ukrainasit në dit gjuajnë 15.000 copë, kurse rusët 25.000. Pra kemi një disavantaj të madhe, si pas shtabit për gjithërshqisë ukrainase. Dhe ajo qëfar bëhet edhe më qudime madhe është se, derin tashi kemi thënë, pra gjithë mediat përëndimore kanë bajtur atë që Ukraina ka bërë namin duke rëzuar raketat ruse, ka bërë namin mbi ushtarët rusë, ndërkohë që shtabi përgjithshëm deklaron po në këtë, pra, në këtë njoftim zyrtar tyre që nga fillimi i luftës në shkurt të 2022-shit e deri më sot, deri ditën e publikimit të kësaj, Rusia ka lëshuar 9627 raketa të ndryshme mbi Ukrainë dhe Ukraina ka mundur të rrëzojë nga ato vetëm 2860 sot. Pra as 30% të nivelit, domethënë, këto raketa të tjera që kanë rënë kanë shkaktuar dëmë. Kanë shkaktuar dëmë, kanë vrarë njerëz. Pra kjo është informacioni që ne nuk po na vjen. Që nuk po na vjen dhe që pra është informacion që ka lëshuar shtabi përgjithshëm i ushtrisë ukrainase dhe mund ta gjej gjithkush në faqet zyrtare të shtabit përgjithshëm të ushtrisë ukrainase dhe të Ministrisë Mbrojtjes të ushtrisë ukrainase. Pra të vetë Ukrainës e kanë lëshuar.
Pra, për momentin, ne kemi elitën ushtarake ukrainase që ndodhet në Kursk, e shpërndar atje, si kurse thoni ju, në përpjekje për shpëtuar kokën në fund të ditës, një front të mbizotëruar nga rusët, qoftë me armatime, qoftë me njësi ushtarake dhe me ushtri të pa trajnuar sa duhet të Ukrainës, dhe ne prap duam të besojmë që Ukraina e ka në dorë situatën dhe gjërat po shkojnë në rrugën e duhur. Është gjithë propagandistike, është gjithë për të detyruar, pra sulmi i Kurskut ka të bëjë me një tentativë për të detyruar Rusinë që në rast të sulmit të Kurskut ajo të përdori raketat taktike bërthamore. Sepse pra, këtu është gjitha, në rast se do të përdorim raketat taktike bërthamore mbi Ukrainë, atëherë kjo do të fuste në funksionim NATO në një kundërpërgjigje edhe nga natyra po, taktike për të goditur. Me ligje a jep të drejtën për sa kohë që ata në kushtetutë kanë që në momentin që cënohet territori i tyre mund t'i përdorin. Pikërisht. Kjo është pra në momentin që jo që cënohet territori, ligje përcakton qartësisht që në rast se cënohet shteti rus, po. Pra ekzistenca e shtetit. Sulmi në Kursk nuk ka cënuar ekzistencën e shtetit në asnjë mënyrë. Sulmi në Kursk është sulm mbi objektiva civile, pra është bërë totalisht mbi objektiva civile. Nuk ka asnjë objektiv ushtarak i cili është sulmuar. Pra nuk ka as edhe një lloj reparti ushtarak, si përveç repartave të kufirit, pra ruajtjes kufitare, të rojeve kufitare, cilët kanë qenë ushtarë të thjeshtë dhe polisë të thjeshtë, cilët janë zënë robë, që në momentin e parë, sepse nuk e kanë pritur një sulm të tillë, dhe nuk kanë pasur as mundësi dhe as trajnimin për ta përballuar një sulm të tillë, sidomos nga forca speciale, siç janë forcat e Ukrainës, cilët kanë edhe eksperiencë lufte trevjeçare, pra nuk është e pamundur që ti përballosh një sulm të tillë. Dhe asgjë tjetër nuk ka sjell. Pra, zoti Goxhaj, duke u referuar informacioneve që ju po ndani me ne deri në këtë momente, mos do thot që kjo deviancë, nuk e di nëse mund ta përdor fjalën deviancë në Kursk, ka për qëllim futjen në lojë nga ana bërthamore të Rusisë, çka do jepte okein aleancës së NATO-s për tu përfshirë vetë në luftë? Absolutisht. Ky është qëllimi i ukrainasve, pra dhe i anglezëve që të fusin në këtë moment, pra të detyrojnë Rusinë të bëjë këtë veprim. Ky veprim pasaj do të sjellë një indignat botërore përdorimi i tillë dhe kjo do të jepte mundësinë NATO-s dhe çdo kujt tjetër të ndërhynte në mënyrë taktike kundër forcave ruse në detin e zi, në mesdhe, ku janë përqendruara forcat e tyre. Atëherë unë si i paditur, a mund të amendsoj që reagimi i Gjermanisë lidhej pikërisht me këtë se në fund fundit kupton se çfarë po luhet? Mund të jetë edhe me këtë, patjetër që kanë kuptuar prej momentit, por ka të bëjë edhe me këtë reklamën që shohim. Pra, aktualisht është sulmuar në Kursk. Mjetet angleze kanë qenë të pakta, vetëm 14 tanke, kurse komplet të tjerat kanë qenë mjete gjermane. Leopard në Mosgabon? Leopard. Dhe është hera e dytë në historinë botërore, pra para 81 vitesh, gjermanët kanë hyrë në Kursk. Është operacioni Citadel. Pas 81 vitesh, sërish hynë ukrainasit, por me mjete gjermane. Kjo është, pra, jo ironi, por... është një reminiscencë nga e kaluara. Kjo. Dhe ndodhë pothuajse në të njëjta data, ndodhë po të njëjta data, në 43-shën ka ndodhur në sulmi ka filluar me 5 korrik, ndërsa në 2024 sulmi filloi me 6 gusht pra. Ata një diferencë, por ka një gjë që sulmi përfundoi me 23 gusht. Mbaroi operacioni Citadel u thye i gjithë, kurse këtu edhe kjo është thyer, nuk ka më përparim. Tashmë kanë filluar të marrin rusët territor brenda, jo në sasi të madhe, po kanë filluar pra. Sepse duhet të eliminojnë ato celulat e ushtarëve elitar që ndodhen atë. Ato xhepat e tyre. Pra është një kurs tashmë që po e përdorin për nevojat të tyre edhe propagandistike. Pra, një nga arsyet që është bërë kjo nga ana politike, NATO ka parashikuar që ta bëjë këtë dhe të ngrejë në Rusi atë ide në njëjtë që shteti është i pafuqishëm, Putini duhet rrëzuar, pra dhe në kundërshtis. Ndërkohë që nuk e kanë marrë, pra kjo do thotë që kanë mungesë të theksuar të njohjes së historisë. Nuk mund ta bësh këtë në një popull i cili një herë ka kaluar një pushtim të Gjermanisë dhe të futesh sërish mjete të tilla dhe të presësh nga i popull që tash ti kërkoj llogari dhe ta heqim të se ky s'bën punë. Jo. Bides jo vetëm që është rritur për kraja e Putinit dhe qeverisë, por janë rritur edhe zëra të cilët kërkojnë një reagim më të fuqishëm nga ana e ushtrisë ruse kundër objektivave ukrainase jo në Kursk, po në Kiev. Dhe për këtë arsye, kjo rritje tashmë ka detyruar pardje dhe dje ambasadën amerikane që dalë me një thirrje në Ukrainë, ku i bën thirrje të gjithë shtetasve të saj ose personelit saj që të mos lëvizin nga ambasada në gjithë të periudhë dy javore sepse mund të ketë goditje ditën dhe natën nga ana ushtrisë ruse. Çdo gjë mund të jetë shënjestër. Absolutisht është shënjestër çdo gjë. Pra çdo lloj objektivi
çdo lloj zyre shtetërore mund të jetë shënjestër e Rusëve sikundër përgjigje ndaj Kurskut, për arsye se pra, kjo që bën bëri efekt të kundërt te rusët. Është e njëjta gjë, pra është një logjikë e thjeshtë. Si mund të presësh pra në rast se do të sulmonte Serbia me luftë me trupa Kosovën. Atëherë dhe Kosova do të angazhojë në një mbrojtje. Nuk mund të presësh që populli vetë i bënte thirrje të rrëzojmë qeverinë, sepse kjo nuk bëri prit. Ka që kishte kapacitetin, pra ta ndihmojmë qeverinë të marrin pjesë. Pra do të rritej për kraja për qeverinë, do të rritej për kraja për këtë luftë. Do të rriteshin zëra, do të kërkoshin reagim më të madh. Po në asnjë mënyrë nuk do kishte zëra që një zë të madh që ta rrëzojmë tash qeverinë. Në këtë moment nuk rrëzohet qeveria. Pra njëta gjë, efekti kundërt, pra ose kanë mungesë ata që kanë kryer, kanë mungesë të theksuar të njohurive historike ose kanë mungesë të theksuar të njohurive politike në këtë rast gjëra të tjera. Pra thjesht tregoj që ata që e kanë perceptuar këtë operacion në të gjithë shtrirën e tij, në të gjithë nivelin e tij, niveli i tyre inteligjencës nuk e kalon temperaturën e dhomës në cilën ata ndodhen. Meqense dolet këtu zoti Goxhaj, a kemi të bëjmë me atë që thot generali Gerik që ky është një dështim dhe kur vjen puna tek dështimi kemi një dështim ushtarak, strategjik apo politik? Dështimi është në të treja aspekte. Kemi një dështim ushtarak për arsye se nga ana ushtarake nuk arrit asnjë nga objektivat. Kemi një dështim strategjik për arsye se objektivat ishin strategjik dhe ata nuk arritën. Kemi një dështim politik sepse tashmë duke mos arritur çdo gjë, ti nuk arrin dhe po mendohet të bësh këtë lojën e gjërat të shkëmbimit të territoreve. Por që nga momenti që kjo ka nisur ky operacion, rusët e kanë konsideruar këtë si një operacion, operacioni kundër timi, kanë thënë operacion antiterrorist. Pra, kanë konsideruar si një operacion terrorist këtë. Dhe në momentin që e konsideron si operacion antiterrorist dhe ata që kanë hyrë si terrorista, në këtë moment kushtetuta ruse ja ndalon negocimin me terroristët. Pra nuk ka asnjë negocimi, pra automatikisht do të shkojnë në eliminim. Dhe para 3 ditësh kanë shkruar edhe një dekret Putini që thotë që të gjithë ata të huaj që do të kapen në Kursk do të konsiderohen, pra qofshin mercenar, qofshin media, për arsye se kemi edhe një problem të madh, kemi shumë media botërore të cilat kanë hyrë në mënyrë ilegale duke shoqëruar forcat ukrainase në Kursk. Pa u dashur të marrin dokumentacionin për katës. Pa marrë lejen për katëse për të hyrë në një shtet tjetër. Dhe dekreti i lëshuar para 3 ditësh përcakton qartësisht që këto do të, në momentin që kapen do të konsiderohen si do të akuzohen në bazë të ligjit për spionazh. Pra, dhe një skenar pra, ngjashëm ka ndodhur me gazetar të Rajt. Dhe rrezikojnë të gjithë, jo vetëm Rajt, ka gazetar të Rajt, ka gazetar gjerman, ka gazetar francez, ka gazetar pothuajse nga të gjitha mediat evropiane. Dhe të gjitha persona në momentin e identifikimit, edhe në rast se nuk kapen, do të akuzohen për terrorizëm. Pra çdo të ndodhë. Pra kemi një problem akoma më të madh, që po losën favor të Rusisë. Pra gabime, sepse çdo kënd që do ta kap atij, ajo do ta përdor për presion për secilin prej shteteve që është konsideruar për spionazh. Nesër ata do t'i mbaj siç bëri shkëmbim, pra përdorë shkëmbimi për interesat veta për të akuzuar shtete të ndryshme që po bëjnë spionazh sepse e tillë dhe llogaritet. Dhe fakti që deklarata që bëri Putini pardje që nuk do të ketë negociata u bë në Beslan. Pra, është edhe simbolika. Beslan ka ndodhur terrorizmi përpara 20 viteve Çeçen ku morën peng fëmijët në shkollë, ku vran diku 300 e ca fëmijë. Pra bërja kësaj deklarate nga ana e Putinit në këtë vend ka simbolikën që ne nuk do të bëjmë asnjëherë, pra nuk do të bëjmë asnjëherë negociata me terrorizmin. Pra nuk ka ajo që po propaganda apo botërore që tashi po thotë që të shkojmë drejt negocimit territorial, nuk ka negocim territorial. Nuk ka fare, pra konsiderohet si terrorizëm, akt terrorist dhe nuk ka për të pasur negocim territorial. Është njëjta gjë sikur sot neve hajde të angazhohemi dhe të hyjmë ushtarakisht në Rashk ose të hyjmë ushtarakisht në Novi Pazar, të zëmë një territor, edhe tash ti themi Serbisë që hajde ma tash shkëmbejmë territoret, ti na e Preshevën e po të lëshojmë këtë. Pra nuk si do të konsiderohemi neve? A do konsiderohemi si terrorist? E vërtet. Pra e njëta koncept është. Përse ky koncept kur vjen në rast se e bëjmë neve është i mirë, kurse në rast se e bën ai i cili neve nuk e duam armikon, është i keq. Pra është e njëta gjë. Pra drejtësia duhet të prevalojë në dy rastet. Sa bukur nëse kjo luftë ishte thjesht një skenar filmash të Hollywoodit, zoti Goxhaj. Realiteti është që luftat janë gjithë një skenar. Ose frymëzim pra, për skenar. Skenare janë të gjitha luftrat, normalisht sepse ato bëhen në bazë të një plani. Një dhe të. Por janë edhe pjesë pastaj që bëhen edhe pjesë e filmave. Por këtu kemi një luftë në rast se në film ai që vritet ringjallet sërish. Këtu jetët e humbura të ukrainasve, pra deri tash ata kanë humbur 5000 forca speciale në Kursk nuk kthehen më. Pra humbjet janë të papranueshme. Ashtu siç e thotë edhe generali Gerik, është një humbje e pajustifikueshme e njerëzve elitar të Ukrainës që mund të përdoreshin
në një front tjetër, front për të mbajtur një front tjetër. Kjo do të thotë që bën Ukrainën më vulnerabël dhe si rrezoi edhe aleancën perëndimore. Është duke harxhuar Ukraina të gjitha rezervat e saj njerëzore që ka dhe rezervat e saj materiale që ka. Pra të gjithë ato armatimin kryesor që mori, imagjinoni tashmë ka futur në kurs edhe Abrams. Dhe sipas po Ukrainasve, shtabi i logjistikës Ukrainës nga 31 Abrams që ka marrë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, 20 janë shkatarruar. Pra, 2 janë shkatarruar në kurs, të tjerët janë shkatarruar në frontin. Po sepse kërkesat e armatimit janë bërë në mënyrë të pa logjikshme. Tanku Abrams është efektiv, po nuk është për Ukrainë. Tanku Abrams, pra tanket janë bërë njësi të cilat duhet të veprojnë në bazë të njësi operative, pra duhet të mbështetura nga artileria, të mbështetura nga aviacioni, nuk mund të futësh tankun, 2-3 tanke të ecin me mendimin se këto do çajnë. Normalisht që ai tjetri do ta gjejë një lloj armatimi, një lloj prede që e pengon tankun tan. Pra në rast se nuk e ka do ta prodhoj. Dhe Rusia po prodhon armatim me shumicë dhe po teston armatim me shumicë. Kështu që tanket nuk e ka ulur kjo efektivitetin e Abramsit, por ka ulur efektivitetin e tij në mënyrën e përdorimit. Pra mënyra e përdorimit në Ukrainë dhe frontin në Ukrainë nuk është për këto tanke. Nëse të gjithë mendojnë njësoj, të paktën dikush nuk po mendon fare, thuhet në botë. Kështu që zoti Goxha, faleminderit që na sollët një tjetër qasje. Faleminderit juve.